Në rast se mungon një nga këto elementet, a i prish punë të tërës, dhe pyetja drejtpërdrejt është, dikush që nuk falet, s'ka filluar akoma në ritin e të falë pesë vaktet, ndërkohë që agjëron, a ka vlerë agjërimi i tij apo është i shkuar dëm? Islami i përngjason një panorame mozaik, me mozaik. Tani pse në panoramë mungon një mozaik, nuk do të thotë që nuk është panorama. Kështu që agjërimi në Islam ka vendin e vet dhe është, si me thënë, kollonë shtyllë e Islamit. Namazi, namazi është kollonë dhe shtyllë e Islamit. Dhe një njeri i cili nuk fal namaz nuk do të thotë që nuk është musliman. E si pasojë, nuk do të thotë se nuk pranohet agjërimi i tij. Kështu që Vetë fjala e Zotit, o ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi. Domethënë, unë që po agjëroj, jam përgjigj një thirrje që më është bërë, o ju që keni besuar. Tani çfarë e bën njeriun, le të themi shqiptarin, i cili duhet të rrijë pa ngrënë, pa pirë, pa kontaktuar me bashkëshorten e tij, 18 apo 17 apo 15 orë në ditë. Dhe kjo do të ndodhë një muaj rresht. Çfarë? Çfarë e shtyn njeriun? Është është përgjigjur kësaj thirrje. Është përgjigjur thirrjes o ju që keni besuar. Parë, vërtet. Për këtë arsye ne themi gjithmonë, domethënë, ok, a, nuk ka dyshim se perfeksioni dhe më e mira është që njeriu të jetë falës i namazit, sepse po të analizosh faljen e namazit është shumë më e thjeshtë se sa agjërimi. Pra, pesë kohët e namazit na marrin neve le të themi 24 apo 25 minuta në ditë nga 24 orë, ndërkohë që agjërimi na merr 17 orë apo 18 orë apo 15 orë në ditë nga gjithë dita jonë. Pra, le të themi agjërimi si adhurim është më i vështirë ose më i rëndë. Më shumë, Mirëpo njerëzit janë më të prirur këtu. Mirëpo ne nuk mund të themi që këta që agjërojnë nuk janë musliman, ose patjetër që të pranohet agjërimi duhet të jesh me namaz. Jo, kjo nuk është e saktë, është e vërtetë që të jesh me namaz dhe me agjërim, kjo është shumë mirë, domethënë, por nëse dikush ka vetëm agjërimin, edhe kjo është mirë, nëse dikush ka vetëm xhuman, elhamdulillah, dhe kjo është shumë mirë, dikush mund të agjërojë më pak, dikush mund të agjërojë më shumë, perfeksioni është e vështirë për t'u arritur, po gjërat bëhen me gradualitet, gjërat vijnë hap pas hapi dhe me shpresën e Zotit, njerëz që e shijojnë me një ditë, me dy ditë, njerëz që e shijojnë vetëm me natë kadri, njerëz që vijnë vetëm për ditë xhumaje, njerëz që vijnë vetëm për teravi, madje ka pas edhe njerëz, bile unë sot kam dhënë një përgjigje në Facebookun tim, në faqen zyrtare, ishte ose në Instagram, nuk e di ngaqë vijnë shumë mesazhe, ishte një djalë i krishterë, tha unë kam dëshirë të agjëroj. Thash, agjëro, provoje ç'është agjërimi në islam, se ndoshta kjo bëhet sebep edhe për mbarësi dhe për bekime, po edhe ndoshta që njeriu të udhëzohet dhe të kuptojë të drejtën dhe të vërtetën. Kështu që ka mirësitë e veta, absolutisht, absolutisht është i hapur për të gjithë.